Pas betejës së atësisë, ish-mbreti takon të bijën. Ish-mbreti Albert i Belgjikës është takuar me vajzën e tij, Princesha Delphine, pas një beteje ligjore për statusin si vajza e tij. Albert pranoi atësinë në janar pas luftimeve të gjata prej më shumë se një dekade. Delphine, 52 vjeç, është fëmija e një lidhje 18 vjeçare që Albert kishte me një baroneshë para se të ishte mbret. Një foto e postuar në internet shihen ish-mbreti belg me Delphine në këshillën e tij në Bruksel. Një deklaratë nga Albert, gruaja e tij Paula dhe princesha Delphine thanë se ata u takuan dhe se për ta fillon një kapitull i ri. Pas trazirave, vuajtjeve dhe dëmtimeve është koha për falje, shërim dhe pajtim. Së bashku vendosëm të marrim këtë rrugë të re. Kjo do të kërkojë durim dhe përpjekje, por ne jemi të vendosur. Shkruaj në deklaratë.